Falenderoj më shumë arsua që sot kemi në sinton, profesorin, shefën e nderuar, Sale Sindi, dhe shpresojmë me lusim Allahun që në bëjtë mundër përfitojmë sa më shumë dhe ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi na ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن الله تعالى قد أوصانا بوصية عظيمة في كتابه في تدبرها والعمل بها الخير كل الخير ونريد في هذه الجلسة الطيبة المباركة إن شاء الله أن نتدارس ونتدبر هذه الآية لعل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها Shekë më ndërruar në fillim e hapë felimin e ti duke falendëruar Allahun e Lartësuar dhe duke dërguar salavat mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj shekë më ndërruar përmendi ajetet, ajetet në cilat Allahun e Lartësuar urdhëron për devotshmëri dhe frikë respekt ndaj ti, të cilat profeti sallallahu alaihi wasallam i ka pas përdorur në atë që quhet hutbeja hapse, apo që thuhet në rast të nevoje, siç edhe shekë më ndërruar e përmendi mbrëmë. Në këto ajete Allah i lartësuar thotë, o ju cilët keni besuar, keni frikë Allahun me një frikë të sinqertë dhe mos vdisni veç se duke qenë musliman. Dhe thotë Allah i lartësuar, o ju njerëz, keni frikë Zotit tuaj, i cili ju krijoi juve nga një njeri vetëm. Pastaj prej këtij njeriu krijoi gruan bashkëshorten e tij. Dhe prej këtyre të dyve shpëndau apo krijoi njerëz të shumtë. Të tjerë, pasardhës të shumtë, keni frikë Allahun me emrin e cilit ju betoheni dhe dijeni se Allahu dhe ruajnë marrëdhënien fatisnore, dini se Allahu është mbi ju mikqyrës. Dhe në ajetin e tretë, Allah i lartësuar, thotë o ju cilët keni besuar, keni frikë Allahun dhe thoni fjalët e drejta. Nëse bëni këtë, Allahu juve do t'ju rregulloj juve çështjet tuaja, do t'ua falë juve gabimet tuaja, e ai që i bindet Allahut dhe dërguarit të tij, i tilli ka fituar me një fitore madhështore. Mbas kësaj të vëzët të ndëruar në librin Allahut gjendet një ajet, të cilin thotë nëse ne do të meditojmë këtë dhe do të mësojmë kuptimin e tij, do të kemi shumë përfitime e prandaj ne sot po do të qëndrojmë dhe rreth një ajeti dhe shpjegimit të tij dhe kuptimit të tij. يقول الله عز وجل شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. هذه وصية عظيمة أوصى بها الله سبحانه وتعالى أولي العزم من الرسل وهم نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ونبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. هؤلاء هم أولي العزم من الرسل وهؤلاء هم أفضل الأنبياء والمرسلين. Allahu i lartësuar thot në këtë ajet, Allahu ju ka bërë të ligjshme juve, ju ka ligjëruar juve, ju ka bërë juve fe. Atë me cilën ka këshilluar me të Nuhun dhe po ashtu atë me cilën ty të kemi këshilluar, i thot profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam.
Dhe atë me cilën kemi këshilluar për porositë të Musaj dhe Ibrahim, Musaj dhe Isaj. Dhe kjo porositë cila është? A kulli të është në akim u dinu e latë të farë këfi? Dhe kjo porositë cila është? Është ju zbatojnë një fenë dhe mos u përçani në të. Kjo porositë thotë, që e mëndëruar, e ka dhe në dhe këtë porositë për 5 prej të dërguarve të cilët konsiderohen ulul azm, pra profetët e veçantë, më të mëdhenjtë e tyre. Dhe ata janë Nuhu alayhi salam, Ibrahimi, Musa, Isa dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. هذه الوصيه يا ايها الاخوه وصيه عظيمه يجب على كل واحد منا ان يحسن تاملها وان يجد في العمل بها الله جل وعلا اوصانا وامرنا وشرع لنا العمل بهذه الوصيه وهي مشتمله على امرين ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه والخير كله مجموع في هذين الامرين Kjo porosi vëzër besimtarë është detyrë për secilin prej nesh që ta meditojmë, ta kuptojmë atë dhe ta marrim atë seriozisht në zbatim. Në kapin mbas kyre kësaj porosie, e cila përfshin dy çështje, ka dy krah të saj, e para është zbatimi i fesë dhe e dyta mos përçarja në të, në këtë thot ka mirësi të madhe për njeriu. Al-wasiyatu al-ula an aqimu ad-din. Këshilla e parë është zbatojeni fen. وما معنى إقامة الدين؟ جدت ثوت تثبت شفن إقامة الدين يا أيها الإخوان تشتمل على أمرين زباطي ميفيس برفشين دو تشتي دو بيكا إقامة الدين في النفس تثبت شفن غدا تنده وإقامة الدين في الغير ذا تثبت شفن نليدي مكتير أما الأمر الأول وهو إقامة الدين في النفس فإنه يتحقق بأمور سابر كيد سباتيمي تفيس من فتن تنظر كيو برتتوهت من دي ساب وذي باس براسوش دي ساب إلمنت أولا بأن يتعلم الإنسان دين الله سبحانه وتعالى إفارة جنيريو تمسوي فين الله درسوه لا يمكن أن تقيم دين الله عز وجل في نفسك إلا إذا كنت عالماً به فإن فاقد الشيء لا يعطي. Nuk mundet që njeriu të zbatojë fenë veten e tij veçse pasi ta ketë mësuar atë. Pra një njeri që nuk ka mësuar atë nuk mund ta zbatojë. ولذلك جاءت شريعة الإسلام بإيجاب العلم الشرعي. قال صلى الله عليه وسلم طلب العلم يعني الشرع يعني ما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. Prandaj feja dhe shëriat jonë në urdhën ka bërë detyrë marrjen e fesë, që thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, kërkimi i dijes, dhe këtu është përqenë dija fetare, është farz, është detyrë për çdo musliman. Inte be ya Abdullah, lesa ti mesela, mesela leke fiha khiyar, an të ta'allama ad-din, au an la të ta'allama, kalla wallah, al mesela hatmija, inzamija, jelgu ala kulli insan, an ja'lam hadhi ad-din alladhi يلتزم به ويتدين لله عز وجل به. Prandaj ti kujdes, vullai im thot, se kjo çështje nuk është çështje që ke mundësi të zgjedhësh të dhe të bësh si duash, por kjo çështje është çështje serioze që do të shbërë detyrë që fen më dë mos ta mësosh atë dhe të punosh me të. Wal ilm alladhi yajib an yaqum bi ta'allumi al-insan huwa al-ilm bi الاعتقاد الواجب والعبادة الواجبة والمعاملات الواجبة التي يتعامل بها هذا قدر لا يسامح الإنسان في جهله يجب أن يتعلم كيف يوحد الله ويتعلم كيف يعبد الله ويتعلم كيف يتعامل في الأمور التي لله عز وجل فيها حكم في الزواج في الطلاق في البيع في الشراء في الإيجار في غير ذلك لهذه المعاملات أحكام الله عز وجل أمرنا أن نعمل بها إذن يجب علينا أن نتعلمها ثوت ديا تتسينا دوتا من صويم
dhe që është detyrë për ne, për secilin për ne, është dia që lidhet me para me njësimin e Allahut. Dhe Shehu Vezër ka një metodë që I ndan në pika çështjet dhe pyet gjatë njësimit. Prandaj të jemi të vëmendshëm, sepse ai shumë shpejt mund të pyet se ton që cila pikë cila ishte, kështu që mos dalim pa vëmendshëm. Thot dia të cilën e ka bërë Allahu detyrë për njeriu, që ta mësoj është dia që lidhet me tauhidin fillim, se si ta njësoj Allahun e lartësuar. E dyta thot të mësoj se si ta adhuroj Allahun e lartësuar. E para se ta njësoj, e dyta si ta adhuroj Allahun e lartësuar. Pra dia që lidhet me adhurimet e përditshme që besimtari bën. E treta thot dia që lidhet me ato që quhen muamelat, pra ato që quhen marrëdhëniet e ndërmjetme mes njerëzve. Qofshin ato shëndetë, qofshin ato martese, kështu me radhë, pra marrëdhëniet e tua me njerëz të tjerë. Allahu I lartësuar për to ka zbritur rregulla dhe gjykime që besimtari duhet të di ato dhe të mos jetë ignorant kundrejt tyre. Ba'dhu an-nas ayyuha al-ikhwan عنده إهمال لقضية التعلم الشرع يعني عنده استعداد أن يقرأ الصحيفة من أولها إلى آخرها أن يقرأ مجلة من أولها إلى آخرها أن يجلس أمام شاشة التلفاز ساعتين وثلاث ساعات دون أي حركة لكن تقول له اقرأ يا عبد الله صفحتين ثلاثة تعلم فيها دينك كيف تصلي صلاة النبي صلى الله عليه وسلم ما هي شروط لا إله إلا الله استمع إلى درس مسجل اجلس نصف ساعة اسمع درس تجد أنه يتكاسل عن ذلك وهذا من ضعف الإيمان أيها الإخوان Ka njerëz vëzër besimtar thotë që e ka shumë të vështirë thotë që të mësoj qoftë edhe pak në dia apo të jepet pak leximi. Mund të harxhoj thotë një kohë në leximin e një gazete të gjithë apo një reviste të gjithë apo të humbas orë të tëra thotë para televizorit dhe e ka shumë të vështirë thotë që të lexoj një faqe apo dy thotë nga dia fetare dhe të mësoj. Ky njeri thotë është neglizhent në këtë pikë, prandaj vëzër thotë ky nuk duhet të neglizhojë, por duhet që të mësojë ato rregullat e fesë për të zbatuar ato. الأمر الثاني تحقيق التوحيد لن تقيم الدين في نفسك والله إلا إذا حققت التوحيد لله العظيم سبحانه وتعالى çështja e dytë në zbatimin e fesë pra çështja e parë cila ishte mos e thoni s'ka rëndësi vetëm mbajnë mend është e para ta mësojmë E dyta në zbatimin e fesë është që ne të vërtetojmë tauhidin, njësimin e Allahut të lartësuar. Pra nuk e ke zbatuar fenë derisa të vërtetosh, pra të zbatosh, të besosh në veten tënde tauhidin, njësimin e Allahut të lartësuar. At-tauhid huwa an ta'bud Allah wahdahu la sharika. Tauhidi është ta adhurosh Allahun vetëm dhe pa shok. At-tauhid an yakuna Allahu 'azza wa jalla fi qalbika أعظم من كل شيء أن تتحقق بقوله تعالى وأن إلى ربك المنتهى منتهى المحبة منتهى الخوف منتهى الرجاء منتهى القصد منتهى الإخلاص كله لله سبحانه وتعالى توحيد الله تشهد الله ونزل من تندت يدمي ماضي سجدوج تيتر را تمدروش الله ونشم سجدوج تيتر سيباس فعل سيالله برسور ثوت dhe tek Zoti yt është përfundimi. Përfundimi këtu, pra ndoshta shqip mund vjen shumë e përshtatur. Përfundimi thotë me qëllimet e tua finali ti et Allah. Në punët e tua ti et Allah. Në adhurimet e tua në gjithçka, në marrëdhëniet e tua me njerëzit, qëllimi jot final ti et Allah I lartësuar, kënaqësi e Allahut. Kështu përmbushet tauhidi. Qala të kunu muhtadin lillah hatta tajtaniba nawaqid at-tauhid. Dhe nuk mund t'i është vërdetua si teuhidit dheri sa t'largohesh në shfar e prish teuhidit. Shfar bjen për ndështime të. Fejnë në teuhidi në wakët, ka në wakët dhe mundu, se wa ambi se wa. Lëm të vëtë vakët, ahse në mundu. Në gjërës të ala hadhe në mundu, se atë. Lakin, në më gjërë vakëtu salat, në të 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 vëtë uk. Halë jenë fërë ka hadhe mundu, anë të salli e bini? Në gjërë vëtë në të të La vëtë në të gjërë dhe كذلك التوحيد له نواقض كنواقض الوضوء لا ينفعك هذا التوحيد والله الا اذا اجتنبت هذه النواقض صوت توحيد يوزب لو تاسو براسي شي كات كوندر تاد vet ato qe e prishin ato ashtu si shabdesi thot ka disa gjera qe e prishin abdesi sikur ti marrësh abdes thot ta marrësh ato ta plotësosh ta përsosësh madje të rish me orë për ta marrë dhe kur ti kohën namazit para namazit ta prishësh në ndonjë nga ato qe e prishin abdesin a bën afalet namazin me të Nuk falet në namazin e ta.
Prandaj zotë edhe tauhidi ka disa gjëra që e prishin atë që nëse ato ndodhin, atëherë nuk quhesh më njësuesi Allahut. Pra njësuesi abdesi që quhesh pa abdes edhe me tauhidin pra quhesh pa tauhid. Haqiqatu shirk huwa a'lamu au aqul ash-shirk huwa a'lamu naqidan min nawaqid at-tauhid. Wash-shirk huwa an taj'ala ma'a Allah 'azza wa jalla ghayrahu فيما يختص به سبحانه وتعالى. أبارة جيجي بيش توهيدي نشي غيتاريا الشيكو الشيكو غزي بسنطا أش تشوچروش ما الله ما تجيرا جي بركاسن بدم الله دي كتير البشتي نسبت كيو كيو توهيدي أهل من أمبرا أبريش. العبادة حق لله عز وجل، فمن صرف هذه العبادة لغيره فقد أشرك مع الله غيره. Adhurimi është hak vetëm i Allahut arsuar, prandaj kush e shoqëron Allahun, pra në adhurimin që bën, i shoqëron Allahut dikë tjetër, atëherë thotë i tilli është konsideruar njëri që ka bërë dhujtari. Po bitani të taqra të uhidu. Dhe kështu prishë të uhidi ti. Al ibada, mithlu al dhak, mithlu al nadhër, mithlu salat, mithlu sujud, mithlu rukul, hadhihi haqqun khalisun lillahi azza wa jalla, la yajuzu bihal an tu'adda li ghayrihi. Adhurimet e larmishme, qofshin ato kurbani, apo sejdej, apo namazi, të gjitha adhurimet, të dukshme apo dukshme, të gjitha këto nuk lejohet, janë hak vetëm i Allahut, janë e drejtë Allahut që nuk lejohet që t'i drejtohen të kujt tjetër veç tij. U min a'zami anwa'i shirk, min a'zami anwa'i shirk, ash-shirku fi du'a. Dhe nga llojet e idhujtarisë më të mëdhat, është idhujtaria që bëhet në lutje. فمن دعا الله عز وجل غيره فقد اشرك به. اي تصير لوده دبيتي در بش الله وبش مع الله يتيلي يك بر اورتاكريا تي باشيك. والشرك في الدعاء ايها الاخوان له ثلاث صور، انتبه لها احفظها وعلمها غيرك، فما اكثر من يقع فما اكثر من يقع في هذا الخطا العظيم. ترى شفاقيه كشركو تش بهن دعاء لوتيه كتو مسوي ميرثو dhe mësova dhe tjerëve në mënyrë që të jenë të vëmëndshëm e të mos bijen në këtë shirk, në këtë idhujtari. Në tre mënyra ndodhë shirku në lutjet në njerëzve. Awalen, du'a'u al-mejjiti mutlaq. Ajo du'a, ajo su'a, ajo talak. I të vëgjë hubje dhe nisan ila mejjit, se wa anë të kanë rëndë kabri, au dhe rëndë rëndë, mahma sa'alahu fi ajo shëjnë, فإنه يكون قد أشرك مع الله الشرك الأكبر ونقض التوحيد. E para gjë, është ti lutesh apo ti kërkosh diçka dikujt që ka vdekur. Qoftë që ka vdekur dhe është para te, është i varrosur para te, apo në një varr të largë. Nëse i kërkon atij diçka, qoftë gjë jetësore, pra nga çështjet e jetës materiale, apo në lidhje me botën tjetër, gjithçka që ti kërkosh atij, kjo konsiderohet i dhujtari pra shirk. Nëse i kërkon çfarë do lloj gjeje njeriu që është vdekur, që ta afër apo larg. Yaqulu Allahu jalla wa ala: "In tad'uuhum la yasma'u du'a'akum muhala mawta." In tad'uuhum la yasma'u du'a'akum. Walau sami'u, yani law qaddar annahu sami'u ala sabil al-farq. Walau sami'u lastajabu lakum. لأنهم أموات ما عندهم قدرة. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. إذا أشركتم مع الله لما دعوتم هؤلاء للموتى. الله إلى سورة الطبر تدبر الناس يقولوا تاني أتيرة أتانوك دجون دوان توي لوتين توي dhe nëse do ta dëgjonin atë, nuk do të përgjigjeshin. Dhe ditën e gjykimit ata do ta mohojnë idhujtarinë që keni bërë në ta, pra që ju jeni drejtuar këtyre, do ta mohojnë, do ta pranojnë ata. Pra ky është ajeti, pra nëse u luteni nuk ju dëgjojnë. Edhe nëse do t'ju dëgjonin, nuk ju përgjigjen dot. Dhe ditën e gjykimit këtë që ju keni bërë ata nuk do ta pranojnë, pra do ta mohojnë këtë gjë. Thalia du'a al-hayy al-ghaib. E dyta është ti lutesh një njeriu që është i gjallë, por nuk është prezant. Është mungesë, është larg teje. Yani akun ana huna mathalan fi Albania wa 'indi wali min al-awliya fi Makkah ad'u ya sayyidi fulan aghithni ana fi karb ana fi musiba ahtaju musa'adatak.
هذا وقع في الشرك الأكبر وارتبط وحيده. Përshembull, unë këtu thotë në Shqipëri dhe themë e këtonë që është dikush një veli, pra një ata që thonë që është i dashur i Zotit, në Mekë, për shumë apo, në një vend të largët, dhe i drejtojmë atij dhe themë, o, i dashur i Zotit, o, filan, e këtonë, më shpëto. Në këtë rast, një riu ka bëfët i dhujtari dhe e ka prishë të uhini. Tharëthën, dua u hajë, al-hadër, fima la e kërë alihi illa لو سألت حيا من الأحياء وحاضرا عندك بين يديك لكن سألته شيئا لا يقدر عليه إلا الله فقد أشركت الشرك الأكبر ونطقت توحيدك كان يقول له مثلا يا سيدي فلان انزل المطر يا سيدي فلان أريد الولد يا سيدي فلان اغفر ذنبي هذه أمور لا يقدر عليها البشر لا يقدر عليها إلا رب البشر سبحانه وتعالى فمن سألها E treta është që ti kërkosh apo ti lutesh, dikujt që është prezent, është i gjallë, diçka që nuk mundet për të vetëm se Allahu i lartësuar. Pra, ai është prezent, është gjallë, para teje, i afër ti, të dëgjon, por nuk mundet të përgjigjet për duan që ti bën veç se Allahu i lartësuar. Për shembull, ti thua, o filan, mi fal gjunahet e mia. Një dua e tillë, për shembull, kjo bjen desh në mundësinë që ka ai dhe kjo e prish tauhidin. Tedri ma ma'na an yaqa al-insan fi shirk, ya'ni annahu waqa fi akbar jarima waqa'at ala wajhi al-ard. Ay jarima bi dhahrik tatasawwaruha balaghat min al-fadaha aqsaha fa inna ash-shirk billahi 'azza wa jalla a'zam min hadhihi al-jarima. A di se është thotë që njeriu të bëjë dhujtari Zotit, do të thotë që njeriu ka bërë krimin më të shëmtuar, krimin më të madh. Çdo lloj krimi dhe ndytësie që njeriu mund të shkojë në mendjen e tij, që mund të jetë ndytë e madhe, e shëmtuar, shirku thotë është më i madh se sa kaq. Pra është shumë më shumë se sa çfarë njeriu mund të mendojë veç tij. Pra shirku konsiderohet krimi më i madh. Tedri bi madha كان الشرك أعظم جريمة الجواب لأمرين أديك سي إذو إتاريا أشت كريمي ميشن كور ميما أولا جي جفوت أشت ندو أسفيتا أولا أنه أعظم الذنوب على الإطلاق إبارا سايز جناها ميما أبسولوتيش دمتا نمنور كاتيغوريكا جناها ميما ما ينبكا سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم فقال أن تجعل لله ندا وهو خلقه، يعني تجعل مع الله شريكا وهو خلقه، هذا أعظم الذنوب على الإطلاق. أشكر النبي صلى الله عليه وسلم، سيدي جنا أش مي مالي، مي كوبشني. كاثر النبي صلى الله عليه وسلم، تي بش الله تورتاك بقديتو تشايد فكريوا، كي جناه مي مالي. ثانيا أن عقوبته أعظم العقوبات. Dhe dyta është se dënimi për të është dënimi më i madh, më i tmerrshëm. Limadha a'zamu dhunub? Limadha 'uqubatu a'zamu 'uqubat? Al-jawab li umur. Pse ai dënohet më shumë se çdo gjëna tjetër? Përgjigja vjen me disa pika. Awwalan, anna dhunub al-wahid alladhi la yaghfiruhu Allah liman mata 'alayh. Dhunub la yaghfiruhu Allah al-batta. Qala subhanahu إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. E para se gjunat të cilin Allah i lartësuar nuk e fal kur, gjitha gjunat të tjera mund falen, ndërsa ato Allah i lartësuar nuk e fal kur, si thotë në librin e tij, Allahu nuk fal që ti bëhet shok ati. Dhe veç të gjunat fal për atë që dëshiron. Thanien, anë hadhe dhebba يحبط جميع الأعمال الصالحة التي عملها الإنسان في حياته. الدوتا سكوجنا إشكاترون ليشون دم تجيثا بونت تتسيلا دي كاكمون يليو نيتنا تي بونت أميرا تخيل الإنسان عاش 90 سنة قضاها في طاعة لله في ذكر وتلاوة القرآن وصلاة وصيام وقيام وحج وعمرة وكل شيء لكن قبل وفاته بدقائق أشرك مع الله عز وجل في الدعاء أو في الذبح أو في السجود أو في غير ذلك ما مصير أعمال 90 سنة الجواب الله جل وعلا أخبرنا بقوله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه
أباء المنثورة لا قيمة له، يصبح لا شيء. Pra, çfarë tash jemi, është ky gjëna, këtë gjëna Allahu i lartësuar nuk e fal, e para dhe e dyta do të thonë që ky gjëna punët i anullon, i çon dëm, pra i prish të gjitha. Allahu i lartësuar, pra mendoni thotë një njeri që ka jetuar për shumë 90 vjet, dhe në jetën e tij ka adhuruar Allahun i lartësuar me të gjitha llojet e adhurimeve, qofshin namaz, qofshin zakat, qofshin agjerim, qofshin të gjitha ato. Dhe në çastet e fundit të jetës ai bën idhujtari. Pra i shoqëron Allahut dikë në adhurimin e tij, të gjitha punët e tij. Në të gjithë jetën e tij shkojnë dëm, nëse jetën e mbyll me idhujtari. Allahu i lartësuar thotë në librin e tij, ne morëm parashtruam gjithçka që ata kanë punuar në jetën e tyre dhe i bëm ato thotë pluhur të shpërndar. Të gjitha ato shpërblime që kanë pasur, sevabe që kanë pasur, Allahu thotë i bëm ato thotë pluhur të shpërndar. ثالثا أن هذا الذنب سبب للخلود الأبدي في النار نسأل الله السلامة والعافية. الثالثة أش كي جنا الشكاك شن يريو كي يقريت سيشت ن دنيم نتي بران زيار الاسم الله نارو ينك يقول الله جل وعلا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا يعني جهنم والعياذ بالله خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا إلى ما لا نهاية كل الذنوب سوى الشرك بالله سبحانه وتعالى فإنه إن عذب صاحبها في النار فإنه سيكون عذابه إلى أبد ثم يخرج منها إلى الجنة أما من أشرك مع الله عز وجل فهذا قد أيس من رحمة الله عز وجل والعياذ بالله وهو خالد مخلد في النار أبد الآبدين. هذه كانت نقطة أخرى I ka tjetër është se pse është krimi më i madh, sepse ai do të jetë përjetësisht në zjarrin e xhenemit. Përjetësisht në dënim nga Allahu i lartësuar. Pra çdo gjëna tjetër vështi, do të Allahu i lartësuar do ta dënojë njërin që është gjëna fshar, edhe do të vinë një ditë që do të dalë prej tij në xhenet do të shpëtoj, ndërsa i dhujtaria është gjënahu që e bën njeriu të ngelet përjetësisht në zjarr. Thotë Allahu i lartësuar. Allahu thotë i ka mallkuar jo besimtarët, dhe u ka përgatitur atyre zjarrin e xhenemit. Përjetësisht do të jenë në të, përgjithmonë, dhe nuk do të gjejnë asnjëri që të interesojë ta pranimit që të mbrojë dhe asnjëri që të ndihmojë. Nuk do të gjejnë ta njerëz domthon kush të ndihmojë apo kush të mbrojë ata. Pra Allahu na ruaj nga kjo thotë, e shikojmë që ata që janë idhujtar, janë përjetësisht dënimin e Zotit, ndërsa të tjerët, çfarë do të bëjnë ata që të mbrojnë? Nëse nuk kanë bërë idhujtari, vjen i ditë që Allah i lartësuar i shpëton dhe i thotë ata në xhenet. Hadha ya ikhwan al-amr al-thani fi iqamat ad-din li nafs. Ma nudhakkirna bihi. Atëherë, kjo është pika e dytë thotë në zbatimin e fesë. Çish është zbatimi i fesë? Si zbatohet feja për mua dy pika. Kush na i thot tani thotë ato dy pika? Unë dhe në gjithë. Në bëhtë, të të lomë, të bihullë, në shikhisa. Në si e të? Hajfë. A u alë? La, në kërë në tërë në hërë shikë. Ha? El-ilm. El-ilm, ahsen. Thanje? Tahqiq al-tawhid. Thalëthën? Tahqiq al-mutabaa dhe Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. E treta thot, pas dhe pikave që përmëndër, ishin dhije e parë, dhe e dyta ishte vërtetimi të uhidit, në zbatimin e fesën, por si që i përbahu, zbatojnë një fenë dhe mu së përçanë. Në zbatimin e fesë e parë është dhije, si të zbatosh. E dyta është vërtetimi të uhidit, dhe e treta është pasimi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kifa محقق الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم. سيكون بوشر بالبرتوهر قاسيم البروفيت صلى الله عليه وسلم. الجواب أن ذلك يكون بعدة أمور. انتبه لها. فرجيجي أوش سي كيوب بوين ديسا أسبكتر. ديسا بيك. أولا محبته صلى الله عليه وسلم وتعظيمه ومحبة سنته صلى الله عليه وسلم وتعظيمها. Është e para, ta duash profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ta madhërosh, dhe ta duash sunetin e tij dhe ta madhërosh. Yajibu alayka ya ayyuha al-muslim, wa yajibu alayka ya ayyuha al-muslima,
أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب في قلبك وأحب في قلبك من كل أحد خلا رب العالمين سبحانه وتعالى. فبعد محبة الله عز وجل تأتي مباشرة محبة هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. حتى لو أن الإنسان إذا قام في قلبه بين محبته للنبي صلى الله عليه وسلم ومحبته لوالده، والدته، ابنه، حفيده، زوجه، صديقه، الناس أجمعين، يجب أن تكون محبة النبي صلى الله عليه وسلم أعظم من محبة كل هؤلاء. Allah është detyr për ty o musliman dhe detyr për ty o muslimane që të jetë profeti sallallahu alaihi wasallam për të gjithë juve më i dashur në zemrën tuaj se kushdo tjetër përveç Allahut. Pra duash Allahun lartësuar në fillim, pastaj profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse bie ndesh përballë dashuria ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe dashuria ndaj dikujt tjetër veç ti, për njerëz të afërt, qoftë ai prind apo fëmijë apo grua, apo farefis, apo nipër, kushdo që të jetaj, nëse përplasen, përballen këto dy dashuri, ne duhet që të japim përparësi dashurisë profetit sallallahu alaihi wasallam. Thumma an tuhibba sunnatahu sallallahu alaihi wasallam wa tu'azzimaha wa tubajjilaha wa tahtarimaha wa ta'taqida annaha ahsan ma yakun wa a'dhamu ma yakun wa khayru ma yakun. Pasaj të madhërosh dhe të duosh rrugën dhe sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, ta respektosh atë, të bindesh asaj, të ndjekësh atë e të jesh i lidhur me të në mënyrën më të plotë dhe më të përsosur që mundet. Yajibu alayka ya ayyuha al-muslim wa ra'ayatu al-muslima idha balaghatka wa balaghatka sunna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yakuna laha fi al-qalb makan 'azim ta'taqid annaha fawqa ar-ra's wa al-'ayn. سنة جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلها، حث عليها، أمر بها صلى الله عليه وسلم، إذن يجب أن يكون لها في قلبي أعظم مكان. Duhet të besimtarë i vëllezër dhe motër, duhet që në zemrën e të kemi një madhështim për sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në mënyrë që kur të dëgjojmë që ky është sunet në profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka folur, apo e ka punuar, apo e ka pranuar atë, pra që sunet prej ti, të gjej ky sunet në zemrën tonë një vend, të gjerë për pranimin e ti, dhe të vendosim atë thotë mbi koka tona, pra të jetë për ne madhështor dhe të bindemi të zbatojmë jetën tonë. Ba'du الناس ربما إذا جاءت السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم أمر من الأمور ربما غلبه الشيطان فقصر وما استجاب لهذه السنة. هذا تقصير وقد يكون معصية، ولكن انتبه، الشيء الذي لا تسامح فيه والشيء الذي لا تعذر فيه هو أن لا تعق، هو أنك ما تعظم السنة ولا تحبها. انتبه يا عبد الله، كونك تعمل بها أو تقصر في العمل بها شيء، وكونك لا تحبها ولا تجلها ولا تعظمها هذا شيء آخر الذي يفرط في هذا الأمر على خطر عظيم. وقد أجمع علماء المسلمين قاطبة على أن من أبغض شيئا مما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم كفر والعياذ بالله ولو عمل به. Përdoj pasur kujdes dhe zë besimtar, për një gjithë që ndodhë, ka njerë sot që nga njerë nuk e zbatojnë do të sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo thot mund të ndodhë, dhe njeri u të konsiderohet si mangësi, pra që të vi sunetit të kuptosh dhe të mos e zbatosh atë njerë në tënde. Për këtë thot, njeri u ka një mangësi, e ndosha nuk këtë rënë dhe në gjuna, thot, ndosha nuk këtë rënë dhe në gjuna. Por, thot, nuk rahësohet kur kjo gjë, me diçka tjetër, e cila është thot, urrejtja e sunetit dhe mos pranimi i tij dhe refuzimi i tij. Nuk duhet asnjëherë thotë se çfarë të krahasojmë mos zbatimin e sunetit, pasi e ke pranuar atë, me refuzimin e tij dhe urrejtjen e tij, sepse vëllezër thotë është diçka që mos ta zbatosh është një gjë. Pra, që ka gjykimin e vet dhe njeriu është i mangët, mund të jetë gjunafçar, po ngjelet kaq, po njeriu ka pranuar. Ndërsa çështja tjetër thotë është ku njeriu i vjen syneti dhe e urren atë për shkak të ndryshme, apo e refuzon atë dhe e mohon atë. Në këtë rast kanë thënë dietarët në ixhma, në mendim unanim,
sa i cili urren diçka nga ajo me cilën ka ardhur profeti sallallahu alajhi wasallam, i tili dezerton nga feja për dhe nga feja. Edhe një nga rritë bërë të rritë nga halë në kadhija, dhe që më nërëbë e në nëse zëmira, i në shëjë të thëbët e në nëbi sallallahu alaihi wa sallam, në gjë më këtërama, në gjë më këtërama, dhe atë e hëtërë u kanë si vakë. Ha? Thëbët e në nëbi sallallahu alaihi wa sallam, i dhe në hadë e rabë të rritë, në muhibë bë hadë e amër, u në kanë të atërë e hëtë, حتى إن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يحبون الشيء الذي يحبه جبلة وليس عبادة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الدباء جبلة، فطبيعة يحب الدباء أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من حبهم له أحب الدباء إلى هذه الدرجة. الدباء هذا النوع يشبه مقاطس، نوع من الطعام يشبه القرص، القرع يسمى القرع. رلزم ثوت دوه الشيء رنسيش ما دام دوه تطريش مريت نيرز ولا تكشلون بكتر. سبسة نسة ساكت صهر. ده برضه تون. شكل نكار نبوفيت سر الله مسلم مسنة. شفار دلوا مسنة يشاي. نوك نليو هاد نجي تاو رين تارف زون. كل دوه شيء كتا ما دروين. دوه شيء كتا رسبكتون. دوه شكيت تكني نيفن تبشان. Qoftë ai sunet edhe i vogël, qoftë edhe ky misvak thotë që unë kisha, pra që tregoj shefu, pra qoftë edhe kjo që është për pastrimin e dhëmbëve, qoftë thotë mjekra që lëshon njeriu, apo shkurtimi i mustaqeve, apo shkurtimi i pantallonave rrobës së tij, apo thotë mbulesa e femrave, të gjitha ato sipas sunetit, kuptohet, jo ajo që është detyrë, po sipas sunetit, pra që përsa kushtë sunetit, të gjitha ato nuk duhet prej nesh dhe prej muslimanve që ti urrejnë ato. Sepse sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam e kanë pas respektuar sunetin e tij, madje kanë arritur jo vetëm sunetin, ato që ishte feja, por gjithçka që profeti sallallahu alajhi wasallam bënte qoftë edhe nga natyra, që ishin profetë. Edhe kur ai donte të një lloj ushimi, edhe ata donin ku ushim. Pra ai shumë e pasonin profetin sallallahu alajhi wasallam, edhe ngjerë siç ishte fetare. Donte një lloj ushimi, ata e donin atë. Thani ikhwan, yajibu an a'taqida an سنة النبي صلى الله عليه وسلم أكمل الهدى وأحسن الأحوال، وأن في اتباع هذه السنة السعادة في الدنيا والآخرة. أكمل الكمال البشري هو الذي كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم. يجب أن نعتقد هذا الاعتقاد في قلوبنا. دل على جزء بسيطار شو ماسة سبيكي لما رسينا الدشوري سنتي është ne të besojmë se udhëzimi i tij është udhëzimi më i plotë dhe më i përsosur nga të gjitha udhëzimet e tjera, nga të gjitha rrugët e tjera. Rruga e tij, suneti i tij është më i përsosur në të gjithë ekzistencën, pra për të gjithë njerëzit. Prandaj të duhet ta besojmë me zemrat tona, thotë, që ajo është rruga më e mirë. Thalithan, al-musara'a ila al-istijaba بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. التريتا është të nxitojmë por t'u bindur dhe për të zbatuar urdhrat e profetit sallallahu alaihi wasallam. يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا، هذا خطاب لي ولكل مسلم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم بما يحييكم. سبحان الله العظيم، يحييكم. إذا نحن موتى، موتى القلوب وموتى الأرواح، ما لم يحيينا الله عز وجل باتباع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. كلمة يحييكم هذه حلية أن يقف عندها المسلم وليا. أنا لازم أخذ يمي تغمانشي سبسال. هذه كانت ثالثة؟ نعم. هي؟ أن يكون سرعة الاستجابة. برا ثام جاي ترى قصي لعيشة شت برجيج إيش ما ينهر سنة دي النبي صلى الله عليه وسلم كتا زبطوا شكل كيني بارسوش بلزك. الله يبارك سوار فضل بيرنتي أو يو بتصير كيني بسوار برانداي هذي بس دو بسنتار دو تيو بسنتار شو بيجوز تشفار بكون الله يبارك سوار برنش ثوت برجيجني الله ذات الدعوة لتتي كور أي الدعوة لله
ju thërët juve për shfarë juve ju jep njetë. Po i cilë kemë besuar përgjigjën Allahut, pra si thamë të përgjigjësh me njëherë. Allahut dhe dërguar ti kura i, i dërguar ju thërët juve për ati që ju jep njetë. Pa sunetin e profetit s.a.s. dhe pa përgjigjën dhe i ti njerëzit janë të vdekur në zemrat të tyre dhe në shpirtrat të tyre. Ndërsa pasimi rrugës të ti është ajo që i jep njeriu jetë, pra e bën atë që ti jep i gjallë. Dhe është e meriton, fjallë Allah, atë që ajo që i jep jetë, e meriton që ne të qëndrëm të ka jo dhe të meritojnë pak. Entëve nga e jo muslim, e ajo të muslim. E la wabën, u në wabën e ti, tati, dhe Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, لا بد على المسلم إن أراد أن يكون صادقا في اتباعه له صلى الله عليه وسلم أن يبادر وأن يسرع وأن لا يتلفع وأن لا يتردد في الاستجابة للنبي صلى الله عليه وسلم فهذه هي العلامة والدليل والبرهان على صدق محبته للنبي صلى الله عليه وسلم تزعم أنك تحبه صلى الله عليه وسلم ثم إذا جاءك الأمر من أوامره فقعست ترددت وجلست وما سرعت دليل على ان محبتك ناقصه او انها معلومه والعياذ بالله نعم فنداي الله يبارك فيك ورسولك بارسوش që jetë edukatë jo dhe që kur vjen urdhri profetit sallallahu alaihi wasallam më njëherë të nëzitosh në zbatimin e ti dhe të mos jesh njëri që në një kra pretendon dashurinë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe rrugës ti dhe në anën tjetër kur vjen urdhër prej ti dhe këshillat prej ti aty të jesh të rgojsh për tacë dhe dilesh ato mbas dore dhe të mos i zbatosh ato njëtën tënde pra duhet thot që ne kur Allah i lartësuar na urdhëron për një vepër dhe profetit sallallahu alaihi wasallam duhet t'i përgjigjemi urdhrit të tyre dhe nxitjes të tyre. Dërgoj akuani në tamam fiha. Hal ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam u qalan ahwalana bi ahwalihim fi su'at al-istijaba lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Le të shohim pak thotë shikojmë se si kanë qenë sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Si kanë qenë sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam në mënyrën e përgjigjes që kanë patur ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ne të krahasojmë gjendjen tonë me gjendjen e tyre. Vëzhgo. A dëgjoni këtë thënë? A dëgjuat apo? Domethënë që thotë do sjellim shembuj nga sahabët në udhëzimin e tyre se si ata janë përgjigjur profetit sallallahu alaihi wasallam në udhëzim dhe se si jemi ne për të bërë një krahasim mes tyre. عبد الله بن رواحة رضي الله عنه مرة صلى النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه ثم إنه بعد الصلاة التفت إلى أصحابه وقال لهم اجلسوا أمر بماذا؟ بالجلوس في هذه اللحظة كان عبد الله بن رواحة رضي الله عنه خارج المسجد فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم اجلسوا ما كان منه الا ان جلس مكانه مباشره النبي صلى الله عليه وسلم قال ماذا اجلسوا اجلسوا يعني اجلسوا ما قال طيب ادخل الى المسجد ثم ماذا اجلس لا النبي صلى الله عليه وسلم قال اجلسوا يعني اجلسوا ليس هناك تردد ليس هناك تاخر والله لو أن ابن رواحة رضي الله عنه سمع هذه الكلمة وهو على قدر والله لا يجلسن مباشرة لما؟ لأن أمر النبي صلى الله عليه وسلم في قلوب الصحابة قال شيئا عظيما شمل الكافر الشمل إصحاب الدرور عبد الله بن رواحة رضي الله عنه إتسيل يكذور بروفيت صلى الله عليه وسلم يديك تكسر فعله أشكرنا جماعة دو قفن وربط الله أولوني Abdullah ibn Rawaha ka qenë në rrugë, nuk ka qenë në xhami, ka qenë në rrugë. Dhe sa po e ka dëgjuar fjalën e profetit sallallahu alajhi wasallam, uloni me një herë shëllur aty ku ishte. Zbatimi i urdhit profetit sallallahu alajhi wasallam pa e vënë fare atë. Ai nuk priti të thoshte hyjë në xhami, të ulem atje, sepse ndoshta dëgjoi nga afër apo kështu, por sa po e dëgjoi fjalën uloni, ai u ul atje ku ishte. E thoshte shehu sikur në hëndë ishte, dhe ta xhenë fjalën profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra kur doj që të ishin e zbaton në urdhën me njëherë. Safia, bintu Abd al-Muttalib radhiyallahu anha, amatu nabi sallallahu alaihi wasallam.
في غزوة أحد بعد انتهاء الغزوة كان النبي صلى الله عليه وسلم بين أصحابه ويتفقد الشهداء ويتفقد الجرحى من أصحابه، وإذا به يرحل امرأة من بعيد تمشي تريد الوصول إلى حيث القتلى، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة، يعني لا تتقدم، أرجعوها. يقول الزبير بن العوام: وهذه أمه، فوقع في نفسي أنها صفية، يعني أمي، فأردت أن أسرع إليها قبل الناس، فعدوت إليها حتى وقفت أمامها. يقول: فضربتني في صدري، وكانت امرأة قوية، فنحتني عن الطريق وأكملت، فقلت لها: إنها عزمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أمر بهذا. يقول: فوقفت وما تحركت، وقالت: إنه بلغني أن حمزة رضي الله عنه قتل، فأعطته شيئا لكي يضعونه في مع حمزة رضي الله عنه حينما يدفن. الشاهد: انظر إلى الدقة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، رجل أو امرأة لا فرق، في حال الراحة والهدوء، أو في حال الشدة والغضب، أو في حال الحزن، لا فرق عند أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، كلهم أسرعوا ما يقولون إلى الاستجابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. شنو يقول الشنوي الصفية أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم وأيضا أصحاب المطالب؟ Në luftën e Uhudit, thotë, kur janë vrarë shumë prej besimtarëve e muslimanëve në atë luftë, ka parë profeti sallallahu alejhi dhe sellem largësi një grua që ishte hyrë në një kal dhe po ecte në shpejtësi për të shkuar tek të vrarët e muslimanëve. Profeti sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë atë grua që po shkon, ndalojnë. Abdullah ibn Zubejri, që ishte i biri i saj, e ka parë. Zubejri ibn Awami, që ishte i biri i saj, e ka parë atë dhe ka thënë: ajo është Safia. Pra, çfarë mendojnë veten e tij që ajo është nëna ime. Prandaj thotë: do të shkoj që ta ndaloj atë, dhe nxiton që të arrijë te i pari, para njerëzve të tjerë. Nxiton atë dhe i thotë: çëndro. Ktheu mbrapsht. Ajo thotë: më njëherë që vojë në prerorin e tij dhe veshit kalon dhe nuk pyeti për të. I thotë: i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që të çëndrosh, mos e shmo parë. Atëherë thotë: sapo e ka dëgjuar këtë gjë, thotë: ajo ka frenuar. Ka frenuar, të thotë, dhe i ka dhënë atij diçka për ta vendosur tek trupi i vllajit të saj Hamzës radiallahu anhu, dhe ka qëndruar. Shikoni, thotë, se si kjo grua, shembulli i gruas e cila pason sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe fjalët e tij dhe opinjet atyre, edhe në raste kur është zemëruar, edhe në raste kur është pikëlluar, në të gjitha gjendjet e saj, pra në çfarë gjendje ishte, po shkon te vllai i vrarë dhe i coptuar, dhe kur vjen puna, domethënë sa po dëgjoj që i dërgoi Allahu sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar që të qëndrosh, ajo frenon me njëherë dhe nuk bëri asnjë pa. Ali radhiyallahu anhu, fi ghazwat Khaybar, a'tahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ar-ra'y wa amara al-sahaba alladhina amara bi fathi husum Khaybar. كان هناك قسم استعصى على النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم عليا معه واصحابه لكي يفتحوا القسم. الشاهد ان النبي صلى الله عليه وسلم لما اعطاه الرايه، يقول ابو هريره رضي الله عنه: قال له صلى الله عليه وسلم: امضي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. امشي اذهب اليه ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. يقول ابو هريره رضي الله عنه: فمضى عليه شيئا، مشى مسافه، ثم اراد ان يسال النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم الان اصبح ماذا؟ وراء خلفه، وقد قال له: لا تلتفت. ويريد ان يسال النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا صنع؟ يقول ابو هريره رضي الله عنه: فوقف وصرخ ولم يلتفت: يا رسول الله، على ماذا اقاتله؟ قال: قاتلهم على ان يشهدوا ان لا اله الا الله وان رسول الله، الى اخر الحديث. الشاهد: انظر الى الدقه في الاستجابه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وقف ولم يلتفت. شنو يترك؟ السينما تقول السيد عن رسول صحابه الدروع البروفيت صلى الله عليه وسلم ما بيك مري. الشاهد علي رضي الله عنه من لفنا هيبالي. Ku muslimanët kanë gjetë vështirësi në hapjen apo në marrjen e njerëzve prej këshillave të Hajberit. Atë ka pasur Jehudi dhe kanë bërë luftë me ta, dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e ka dhënë flamurin Aliut, pra e ka bërë atë komandant, dhe i ka thënë: shko, pra drejto atje
dhe mos u kthe as majkas as djathas deri sa ta marrësh atë vështirë. Pra e thot shko dhe mos u shpërqendro, mos e kthe kokën. Pra përdo një fjallë që thot mos u shpërqendro, përqendro në këtë bat jetë sunim jytë që që i një saj. Por fjallë e që shfar ec dhe mos u kthe, mos u shpërqendro, mos e kthe kokën as majkas as djathas. Thot e buhore, oni sa një orë, që të udhishtë njëse. Dhe thot pasi ec i thot një farë kohë, ju dërshë të pyës e profetin sallallahu alaihi wasallam për një pyëtje, për qëllimin e kësaj lufte, dhe çfarë të kërkonte, dhe nga t'ja fillonte me ata, dhe çfarë bën Aliu radhiyallahu anhu, siç isha është drejtë, nuk kthehet as majtas djathas, sepse profeti ku ishte? Ky ishte komandanti, profeti ishte mbas, apo jo mbas ti. Vërtet, Aliu radhiyallahu anhu pra ngrohtë zërin, thërret me zë të lartë dhe thotë, oj, dërguar i Allahut, në çfarë gjëje, pra për çfarë gjëje ti luftoj, çfarë kërkoj prej tyre? I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kërko prej tyre që ata të dëshmojnë se nuk meriton të adhurohet veç Allahut, dhe sonin dërguar Allah. Pra hadithi. Pra shikoni se sa të përpikt kanë qenë zbatimin e fjalës profetit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë shkolla mos u shpërqendro dhe ka qëndruar drejt asa kthyer kokën as majtas së djathas, edhe pse ishte një gjë që i duhej për ta kuptuar nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Al-amru wa'd taqdim sunnat an-nabi sallallahu alaihi wasallam على كل رأي ومذهب وقول وعرف وعقل وكل شيء يجب إذا كنت صادقا في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون المقدم عندك هو سنة النبي صلى الله عليه وسلم وقوله فكل الأقوال تسقط أمام قول النبي صلى الله عليه وسلم. E katërta, si përsoj pasimi profetit sallallahu alaihi wasallam, është që t'i japësh përparësi sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam dhe çdo mendhebi, çdo fjalë, çdo mendim, çdo logjikë, t'i japësh përparësi sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ta bësh atë gjykatës për kohë. Pra mos i japësh përparësi asgjë tjetër veç sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam, çka përsoj pasimi profetit. إذا جاءت السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والله المذهب عندنا خلافها. إذا قيل له النبي صلى الله عليه وسلم يقول كذا يجب يقول ولكن شيخ يقول بخلاف ذلك، إمام يقول بخلاف ذلك، أبي يقول بخلاف ذلك، العرف اختلف، الزمان تغير. انتبه يا عبد الله، الله جل وعلا يقول فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبه فتنه او يصيبه عذاب اليم. اي ايمان هذا الذي امته بالنبي صلى الله عليه وسلم ثم بعد ذلك تقدم على قوله الاقوال والاراء والولاء؟ هذا والله خطر عظيم، فاحذر يا عبد الله. نظر انسانيه صوت القران سنه بروفيتي صلى الله عليه وسلم. Ata thonë, por me dhebi është ndryshe. Pra u arrinë së në di profetit, përthuë që është këshu, dhe i thotë, por me dhebi tonë është këshu, pra këndër shumë këta. Apo thotë, imami jenë thotë këshu. Apo thotë, prindi jenë, babaj jenë thotë me ndonë ndryshe. Apo mund thotë për shumë njëri që shfarë, zakoni të këne është ndryshe nga kjo. Apo mund thotë që kose kohë të ndryshuar, dhe tani njerëzit me ndonë ndryshe. Të gjitha këto vëllezër këto do të kemi kujdes, që të mos jemi përparësi këtyre ndaj sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu i lartësuar thotë, le të bëjnë kujdes ata të cilët kundërshtojnë urdhrat e tij, profetit sallallahu alaihi wasallam, se ndoshta do t'i godas ata ndonjë fatkeqësi, apo pra fitnes prov, apo do t'i godas ata ndonjë fatkeqësi e dëmshme. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah, ajma'u al-muslimun على أن من استبانته سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد كان من كان. فاليوم صفيه الله مشرف يام تنية من ديني أمنامي تجيت مسلمانة ساتي يريو تتسيلي تسعروها ذي كبتون سنة النبي صلى الله عليه وسلم نوكي ليوها تتعلر عطر برفيالنا دكوي تيدر كوشو شوفاي. Pra është i zhman nësë muslimanë dhe dhe në shafirë, që së nëjë rëzë sëlemë se i sjarohë dhe e kuptonë, nuk lejohët që t'ja për parësi, një fjallë e të dikuj tjetër, kushe që fejë? Në amë në khamis, adëm zhjana, ala sunët i nëbini sallallahu alaihi wa sallam.
E pesta është që të mos shtosh mbi sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra që të shtosh nga vetja. Al-muhtabir sadiq min nabi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yaktafi bi sunnatihi wa la yazidu alaiha. Ai si e pason me vërtet dhe meriton që të pasojë si profeti, është ai si e pason sunetin siç është, mjaftohet me të dhe nuk e shon. Ja jo të thuan الدين الذي بعث به النبي صلى الله عليه وسلم وهو الإسلام هل اكتمل أم هو ناقص؟ لازم فهم تسمى دعوة الله إلى الصور رسول النبي صلى الله عليه وسلم أش أبل الصور بسوسو أبو شمعة اكتمل يعني ما الدليل؟ شعر من ذيك أبكت اليوم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أحسنت. إن شاء الله الله سوى جثث صوت وكان قد سوى يوبا فان توي. إذا كان بنبوش من السنتيم من دايوش إذا ما كملتش وشتكين الإسلام من فات. الكامل هل يقبل الزيادة؟ أي شيء شكلوه. شيء شكلوه. شيء شكلوه. أبرانون شتس. يعني لو كان هذا الشخص مريض بالماء. فمن شخص يقول له شبلوت سيك بسيك نوي. ما يعني هل يقبل أن نزيد عليه أيضا؟ أبرانا ما يوجد في الشوشة كماوي. لا يقبل. ولو بزيد سيحصل كسار سيكتر الماء سيحصل مشكل. إن شخص نبرانا فصل سنة سيون دو ديه بساي دو ديه شوي شفار دو دو بساي دو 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 أن النبي صلى الله عليه وسلم ما قبض وتوفي عليه الصلاة والسلام إلا والدين كامل لا يوجد شيء نقرب إلى الله إلا وقد بينه صلى الله عليه وسلم ولا شيء يبعدنا عن الله وعن رحمته إلا وقد حذرنا منه النبي صلى الله عليه وسلم إذن أين تريد أن تذهب لتستفيد أشياء زائد تقرب إلى الله خلافا رجع من النبي صلى الله عليه وسلم. Si profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka vdekur veçse pasi e ka lënë të fetë të plot. Na ka treguar gjithçka që ne na afron tek mëshira e Allahut dhe tek mirësia e tij. Dhe na ka tërhequr vetën, na ka ndaluar nga gjithçka që na largon nga mëshira e Allahut dhe nga mirësia e tij. Nëse e beson të gjë, atëherë ku do të shkosh të gjë të gjesh diçka tjetër që është më mirë se kjo apo për përplasuar të gjë do të thënë tonë. Idhen ja thuani, nahdharu ashadd al-hadar min asiyatat wal muhdathat wal bid'ah allati ma ja'at 'ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Përna vëzër të një kujdes dhe të ruhemi nga gjithçka, qofsh nga do shtesa, apo gjera risi të shpikura, pra bidate, gjera të reja të cilat nuk në kanarë dhe profeti sallallahu alaihi wa sallam. Jani, dhe gjatë të islam, dhe ehi shi e alak me të njim. Fakun, hëllu nga ka islam, hëllu nga ka dalil ala hadhe l'amr? Hëllu nga ka dalil ala hadhe l'amr? Në kanë thëbët hadha anë nëbi sallallahu alaihi wa sallam? أقول على الرأس وعلى العين أهلاً وسهلاً ومرحباً بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما إن لم يكن في هذا دليل بسنة النبي صلى الله عليه وسلم فقل لا حاجة لنا به لأن ديننا كامل فلا حاجة لنا في أن نطلب شيئاً زائداً على ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Për nëse të nëse dikur që vjenë me diska të re, atëherë pyet e atër thotë për argumentin qëka. A ka diska, a ka një argument me të cilin, i cili ka nga profeti sallallahu alaihi wasallam që argumenton me të, nëse ti e për argumentot atëherë mërë atë dhe zbatoj e atë, njërën të ndërë. Por nëse diska që është shtesë dhe nuk ka argument, atëherë do e konsiderosh atë diska dhe të tepër që nuk e nevoj për të, për në dhe lëshë atë një. يلزم صاحبها يعني المبتدأ الذي أحدثها أحد أمرين ولا بد أي زيادة أي بدعة في الدين صاحبها يلزمه
واحد من امرين انتبه لها زوجي اتسلي شون في اخو زوجتس في البرهن في عايشة بنت الجيو دوت تبارسوش دو تشفي دو بروبلم اكسار كيني رومان يبرتو الاول انه يقول الدين ناقص وانا اكمل لسان حاله يقول الدين ناقص ولأجل هذا أنا أكمل هذا الدين ولا شك أن من اعتقد هذا في ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم فقد كذب قول الله جل وعلا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي من هو أنا الدين أبار بحاجة إلى زيادة. نعم، يتهم الدين بالنقص وأنه يريد أن يكمل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. أبارج فاند الجيني ويتسلي الشون، شو تتسلي الشون؟ كان دو بروبليم. أبارج الجيني ويتسلي البنك الجيو، بريتندون، أبوثو سفي الله وشت، إمامت، لهم قوة التسوية. Rakuni je isto ti šarkar na Allahu da profeti se radao i selam, ali še imam da kuću da su orlom, da li me, ali še je da sam. Al-Mahdur Ruthan, anahu je kuul, an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam, katam al-haq, u mamad ala al-Mu'mi. Jani, hada khayr, alima hu Nabi sallallahu alaihi wa sallam, alima anahu je kadabu i Allah, lakinahu sakata wa bayan, wa ana, jitu li kaj ubayan lakum. Ubitali, فيكون قد اتهم النبي صلى الله عليه وسلم بالخيانة وأي مسلم يجرؤ على أن يفعل ذلك عياذا بالله. Problemi i dyshja e dytë e kësaj është se ky njeri pretendon se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë besnik në transmetimin e fes. Dhe ky pretendon që atë që profeti sallallahu alaihi wasallam e la mangë, e trajtoi për të, pra nuk e transmetoi, unë po e përsoj atë. Dhe nuk kam në keshë se njeriu të pretendoj apo të abuzoj profetin sallallahu alaihi wasallam se ai ka lënë mangë diçka për fes apo e ka fshehur apo dhe nuk e ka transmetuar. Për dhalik e kur imam Malik ibn Anas rahimahullah yaqul an ibtada'a bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qala risala subhanallah qala risala قال لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن بالأمس دينا يعني في عهد النبي صلى الله عليه وسلم لا يكون اليوم دينا ما أجمل هذه الكلمة يا إخوان يا ليت أن المسلمين يعلمونها بين أعينهم حتى يشاهدونها دائما ما لم يكن بالأمس دينا ما لم يكن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد به لله لا يمكن أن يكون اليوم دينا. ذا إمامي مالك الله مشرف كثني في عرفة تسيلة شما بكور ده شما بشام ده دوة ميزي ثوت أكينا ده براسوش ده مصنع ده ذا ريو شكالة تيجي ثوت أي تسيلي شكيك دي شانسة ذا شكونا تسي دي شاك مير ka pretenduar se i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka tradhtuar mesazhin e tij, misionin e tij. Pra ka pretenduar se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e ka transmetuar fen të plotë. Zana Rasul, Khana Rasul. Thumë? Ja, në Allahut. Sepse Allahu lartësuar thotë, unë sot u kam përcuar ju e fen tuaj. Pra Allahu lartësuar thotë, unë u kam përcuar fen tuaj. Dhe ky njeriu që thotë, do shkruaj diçka për e, e shikoj të mirë. Ky pretendon që kjo fe nuk është e plotësuar, nuk është transmetuar nuk e. Pra ta do nëjë kjo shfarë për të ndonjë që Profesor Selem ka tradhtuar në transmetimin e saj, pra ka fshehur gjera. Pra ndaj, Allah i lërësuar, thotë sot o ka përësuar të në tuaj. Ajo gjithë që atë ditë, kur ka zbërë kjo e jetë, nuk është shohë kjo fe, asë sot nuk është fe. Pra nëse nuk është përfshirë në atë fjallë Allah që thotë, sot o ka përësuar të në tuaj, asë sot nuk konsiderohet fe. Andaj vëzër dhe sitazër, gjdo gjere që del, nëse nuk është nga rejë që profetit sallallahu alaihi wasallam e ka sjerë, apo nuk është nga fejë që ka qenë nga dy dhe njërë, atëhere kjo është një pretendim që profetit sallallahu alaihi wasallam
e ka trajtuar mesazhin e tij. Kjo është fjala e rëndësishme dhe e bukur thotë që muslimani thotë duhet të mendojmë këtë dhe mëse. إذن يا إخواني اتباع النبي صلى الله عليه وسلم يكون بتحقيق أمور خمسة من ذكرنا به؟ فرسيم بروفيت صلى الله عليه وسلم بهت من بس منورة فرتتيني بلاسيني قصيني تيش من بس منورة وش يقولون؟ شيخ أولا أبار أبار تدور جدا ما وصلت المحبة محبة النبي صلى الله عليه وسلم وتعليمه ومحبة سنته وتعليمه فهو حقا جدا نزيقو الشيء طيب ثاني جدا هاي فصل لا تكره شيئا يعني سنة النبي صلى الله عليه وسلم هذا تبع لمحبة النبي صلى الله عليه وسلم كيف شيء كيف أصنطة بشرين البروفيت صلى الله عليه وسلم E të me ishë kjo, kjo ishë e tek dashuria për sunetin dhe për profetit. Nuk është shkik në ato. Nuk është shkik në ato. Ajele fitë në thi. E uamë. Fikë në për avaj. Ka para sa e shkik edhe, lezër. Lezër. Në hëdje u akmelu lani, wa anë tibaahu gajfë sa'at. Vëzër, dyta është që të besojmë në zemër tona se odzimi të ishë odzimi më i plot dhe në pasimin e ti është lumëturia e përsosë. Thalë të shqe? E të rrëtë? Fërë të shkohë të mësitë sëmë të mënjëherë dhe dhe ishë të arrasë të mësitë. El-Mitithal, nësura. El-Musara, i El-Mitithal, i Amplihi, sëmë të mësitë. Në zëbatimi e sënërë. Allah shqe. لا تقدم على قوله مذهبا ورأيا. أن تقدم قوله على كل قول ومذهب ورأي وأي شيء يعارض كلام النبي صلى الله عليه وسلم. رأيه جمعت في فرقاسي سنة النبي صلى الله عليه وسلم بجد جيدة. الأمر الخامس والأخير. بس صبر خامني. ها. أن لا تزيد لها عدم زيادة على ما جاء من النبي صلى الله عليه وسلم والاكتفاء به مفتوش نقد مصصوش كتان بس فيك شيخ ممكن أن تنصح بهذه المناسبة أن يكتبوا في الدروس ويكون من أدابه نعم أنا أوصيكم يا إخواني وأوصي نفسي أيضا أنه في مجالس العلم والخير احرص على الكتابة لأن الحفظ والذهن مهما كان الإنسان ذا حفظة قوية Në të shëllurë, dhe shëllurë në pjimë dhe shëllurë dhe që në këto kemi kujdesë, në këto me zlisë që bërë në mësime që me një pjesë, të kemi gjithë mund thotë vetore dhe lapsë në mënyrë që të shkruën në qëfar përfitonë dhe pika, sepse thotë një një harun shtetë për që i gjionë, nërsa për në shkruën thotë ngele në të. Pra dhe zërë tjetë edukatë, nuk shonë do më thënë që nësave njëzë janë ku do më thënë, përgjigje me pak dhe me përtesë. Në ju harun dhe lodhe, për në nuk gjionë gjitha. Po kur i shkruan gjerë në të, janë atë, anë dhe tjetë edukatë për në. Paj, hadhe dhe mërë këmësa, kullu ha, tahtik dhe l'amrë të thalëth, alë në imihi i kabatu a dini fin nëfsë. Kullu e imat i kabatu a dini fin nëfsë, të stëzën të ratë të mërë. Këto të pesë e shpërmëndon, të gjitha këto i vërdetojnë pikën e tretë, nga tre pika që përmëndon në përësimin e fesë, pra thamë zbatëm i fenë për Allah dhe mësë përshanë. Thamë që zbatëm i fesë bëtë dhe i tani në tre mënyra. Cilat e në këtë tre? A mërë? Ja, me leje, me leje. Ha. Kushe të parë? Ha. A mërë në lëjtë? Thani? Dhe pa. E dyta? E ka plëtsuar fejnë dhe e ka zbatuar atë në vetë të në ti. Por ka nga të shabjede, zbatimi i fejnë në lidhje në tjetë. Ja, ju, a të hitma,
الدين دين الله عز وجل وهو الإسلام له حق عظيم عليه، هو أكبر قضية في حياتنا. Vezme se ta feja Islam, feja Allah od Rasula, kaj njih hak ima, tek se cilji preneš. Tek se cilji preneš, kaj njih hak ima, pra da li je už da vam hi je ekber, neš? Da. Hi je ekber? Ahem, ali je ti hajat. Ali je duhet njet feja Allah od Rasula, duhet njet češtja dhe gjja më e rëndësishme një mba. Allah vëzhe më rada ma khalaqë në linaqë, wala në nëshra, wala në të zëvaj, wala në shëgën, bil wadhaif. الله خلقنا لهدف أعظم من ذلك، لهدف أعظم من ذلك وهو الالتزام بهذا الدين. قال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Vëzër të të labër e kësorën, nuk nga ka kryuar ne që për të ngrën, për të pi, për të markuar, për të punuar, por Allah e kësorën nga ka kryuar për një qëllim shumë më të lartë se këto, dhe qëllimi i krijimit sqarohet në fjalën e Allahut dhe që thotë: nuk i kam krijuar gjendë dhe njerëzit vetëm për të madhuruar. Idha kana imanuna bi hadha ad-din wa amaluna bihi salihan idha yajib ya ikhwan an nuhibba an nantashir wa an nartafi'a al-haq wa an ya'lu aw ta'lu kalimat Allah subhanahu wa ta'ala fi an-nas hadha huwa alladhi yajib alayna بعد أن نقيم هذا الدين في أنفسنا. فما يجوز نسنى بسم في الجنة. سبحان الله سبحانه كريم وقتادو. لكن ما ذري فين الله نسمى تونا دون سنى تونايم يبتدأ بسلطني نسمى تونا وريد شاكتا برهاتي من نسمى يجزا. تدوم تسعى تدوم برهاتي من ساي من نسمى يجزا تيا. إذا يا أخواني الدعوة من الله سبحانه وتعالى بيان الخير حث الناس على الدين، نأمر بالمعروف باللطف والحكمة، ننهى عن المنكر بالحكمة والعقل. يجب أن يكون فينا حرص على أن ينتشر هذا الدين وأن ينتشر هذا الخير بين الناس. يجب أن نقيم الدين في غيرنا. فأنا بس بستار جدك وستيم من الناس شتفر سفن الله. شتفيت بقول الله كشمدار تبرعت الناس التيار. شتفيت مسك ماذا تغرقوي التيار. Pra është dhe tyrë për se cilin për nështë që të rrasë në fenë Allah dhe atë që ka skapur në rrëtën e ti ta përhap dhe të përfitën për saj edhe të tjerë. Ikhwanëna e muslimon, fihim khajrë, o i kanë fihim të cilë, lakin e khajrë më gjutë, o i kanë më naka gubar, o të rrar, o të rrakat, minë i fiëli e në rrasi, o dhënubë, o rrakari, në bërë, të haqë minë e nësli e në khajrë. وأن نزيل هذا الغبار والتراب والطبقات التي رامت على القلوب حتى يقوم الدين في قلوبهم وحتى يلتزمون دين الله سبحانه وتعالى. دور الدمائم من أكمال مثل من يفزد رمسلمان رتسلت ندوش أكام عن السيرة الرسائم تنبلوار تجيكم جناحة دوش أكروب الجناحة إكا أبويتا فوت إكا لربوه نفيا ورد الدين فوت شاكا شون مرسي Prandaj duhet që ne të përpiqemi në mënyrë që të rizgjojmë në vetët e tyre islami dhe që ata të zbatojmë një jetën e tyre. Edhe një akhwani, alejna, ma është dhe muslimin, al gjithë në ishtihad, bil amri bil ma'ruf, bil nahi al munkar, bil nasiha, bil anë al khayr, a'rifu min qaribet, min qarabati, من واقع في الشرك، من واقع في البدع، من لا يصلي، هل يجوز لي كمسلم صادق اتباع الإسلام أن أنظر إلى هذا الأمر ولا أحرك ساكنا ولا يؤثر فيه؟ لا والله، المسلم الصادق يجد في قلبه حقه أن الله تعالى يعصى في أرضه. وإذا علينا يا إخوان أن نسعى في بيان الحق، ننصح، توجه، علمت من أبي من أمي من أخي، من أختي، من جاري، من قريبي، من زميلي في العمل، نقص تقصير، شف بدعة معصية، على فعل الواجبات، يجب يا إخوان أن نبين وأن ننصح بالأسلوب الطيب، بالطريقة الحسنة، وبالكلام المحبب للنفوس، حتى ينتشر الخير، حتى ينتشر الخير، هذه يا إخوان وظيفتنا، أن كنا صادقين في التزامنا بهذا الدين.
Shekhu thot, duhet dhe se thot që përpishëm e për përdhuruar mirë dhe përdhuruar nga e keqë. Në mos të ambicion në këtë qështë. Nëse shikon të të njerët sa në të afër, ku shdo qështë në ta për njerët dhe tam të afër, të farë fisit, të familjes, apo prej komshive dhe shëqëris, që i shikon ma ta thot qështë në ta në shekë një rritari, apo në gjinahe të ndryshme, ne thot do të shqetësojnë të të. Do të shqetësojnë dhe të ndjenë dhe ndjenë zemra tona, se Allah u lefësuar këndërshtohet dhe bëjnë gjinahe të këndërti në prani tonë, dhe afer nesh, dhe nga njerëzit tanë të afer. Dhe duhet kjo të na bëjnë e televizim, të mos jemi të qetë, por shfar të këshëvojnë ata, të urdhënë për një, të ndalëm nga keqa. Kushdo të qofë që nga ta dhe kudo që të jemi ne, edhe në punën tonë, edhe në rrugën tonë, edhe në shqimin tonë, edhe në farafisin tonë. Pra në shdo vëndë, njeri u të thotë fjallën e ti, dhe të rrasë të ka Allah u lërësuar dhe për largimin e gjunahet, dhe kjo të shqetsoj besimtarin në mënyrë që të lëvijës edhe të bëjë punë të mirë. Kërë Allah të gjithë vërë, kërë, po hadë që kërë në nërëmi sënë Allah a.s. Në nërëjën hadha në umma, në rëhmën hadhi në umma, kërë, hadhi sëbili, sëbili e në tarikë, menhaj, kërë hadhi sëbili, ma hua? قال أدعو إلى الله على بصيرتي أنا ومن اتبعني. إذن إن كنت ممن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم إذا هذه سبيله سبق يا عبد الله أدعو إلى الله بين الحق في أي مكان في البيت في السوق في الشارع في الباص في القطار في الطائرة في أي مكان انصح بين وجه وإذا صارت هذا اصبر يا أخي الحمد لله لا يصيبك شيء إلا وأنت ترتفع به درجة عند الله سبحانه وتعالى ويحط عنك به خطيئة لا يصيب المسلم من هم ولا حزن ولا نصب ولا وصب حتى الشر يشابهها إلا كفر الله بها عن خطاياك كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم فكيف إذا سمعت كلمة أو قال لك أحد شيء وأنت تبين له الحق هذه أهلية في سبيل الله اصبر عليه مع أن الغالب من الإنسان ولله الحمد لا يؤذى إذا تكلم بالكلام الحسن وبين الحق بالأسلوب اللطيف فقال إن شاء الله أنه لا اللهم لا تسوى فضل جبنتي ثوى إذا الرفات صلى الله عليه وسلم كيو شر وعينة نتسيلا ونفرس فتك الله ثوى كيو شر وعينة نتسيلا ونفرس فتك الله ونفرس إذا أتاشم قصوين موا Pra, orbi Allahu thot, nëse je, dhe do t'jesh, në ata që e pasojnë profetin sallallahu aleyhi wa sallam, duhet të që të thrasësht e kallahu i lartësuar për të kallahu si që a thritur profetin sallallahu aleyhi wa sallam. Kur do qofsh ki thot, në rrugën tënde, në pazar, në shtëpi, qofsh në makin, apo në autobus, apo në tren, apo në avion, apo në anje, ku do që t'jesh thot, duhet që të thrasësht e thrasësht për të kallahu i lartësuar me mënyrën e duhur dhe me urtësi. Edhe nëse, dhe nuk bëmë vati, nëse fletot në mënyrë të mirë, nuk bëmë vati që të keshë shqetsime, apo nga cëmime, apo dëme nga të tjerët dhe shteje. Por edhe nëse të mëto është të dushka. Allah dhe lërësuar ka bërë të gjithë që do dhe besimtari e ka bërë të mirë për të sepse i falë në të gjinahët. Thë profetis sallallahu alaihi wasallam, nuk e do dhe besimtari, në një stres, apo mërzi, apo brengë, deri sa apo sëmundje, deri sa edhe gjendje ku reshton, veç se Allahu i falë në të gjinahët. Pra nda sa heqë të të gjithësin e të rrëmë, Allah do të ngrëvë për shkak të saj në gradë aty, edhe pse thot nëse e bëmë davet një thjerë në islam në mënyrë të duho, thot, nuk me ndoj që të kështë të ndërshime, sepse njerëzit i duan ata që i thrasin në mënyrë të mirë në atë gjë që është e mirë për ta. Pra nda thot e vladë besim ta, thot, i duhe që të ishë në pasështë të përvështë të sëlem që të thrasësh në rrëmë në Allah. بقي الكلام عن الوصية الثانية التي أوصانا الله سبحانه وتعالى بها فقال جل وعلا ولا تتفرقوا في يعني في الدين نفرق فلندرون اللهم وصدقون صلوات من البروفيت صلى الله عليه وسلم ذا فوت Angelu, për të pjesa e dytë e ajetit, nga porosia që jepë Allah i lartësuar, që thotë, zbatojnë i fenë dhe mos u përçani në të. Ftiraku muslimi, ftiraku ahli l-haq, ftiraku ahli t-tauhidi, mus-sunna,
مصيبة وأي مصيبة؟ Përçarja muslimanëve, përçarja atyre që pasojnë apo përmbushin të uhidin dhe pasojnë sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Përçarja besimtarëve është një fatkesi që nuk ka fatkesi mbi të. Jezhu alaihi wa alaihi wa alaihi wa alaihi wa gjuben, lalë më dhavu fi, nëftëha kulubëna wa asma'ana لأمر الله عز وجل. الله عز وجل يخاطبنا فيقول ولا تتفرقوا فيه. Andaj duhet vëllezër që ne dhe kur themi duhet, thot është detyrë për cilën nuk duhet neglizhojmë, është obligim që të hapëm veshët tanë dhe të dëgjojmë mirë, që të zbatojmë atë porosi që Allah e lartësuar na jep dhe thot mos u përçani në fe. والمسلمون الصادقون الصادقون في توحيده لله اتباع النبي صلى الله عليه وسلم هم الذين يقولون سمعا وطاعة لأمر ربنا جل وعلا بس انتار دس نشاك مسلمان دبرتت يعنى تا تسيلت دجوان دو بيندو يعنى تا تسيلت يعنى بيندو بيندو ديور دوات الله عز وجل اختلاف أهل الحق تنازعهم وتفرقهم مبغوض لله عز وجل محبوب لعدو الله إبليس Përçarja e njerëzve që pasojnë vërtetën është një vepër që urën Allahu e lartësuar dhe është një gjë e dashur për armikun e Allahut Iblis. Al-iftiraqu fi din sababun min asbabi ضعف الدين. Përçarja në fe është shkak prej shkaqeve të dobësimit të fesë. يقول الله عز وجل ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم تذهب ريحكم يعني تذهب قوتكم. Thot Allahu i lartësuar mos u përçani, se kështu do të dështoni dhe nuk do të keni më potencial, pra fuqi. والنبي صلى الله عليه وسلم وصف هذا النزاع والافتراق في الدين بأنه الحالقة قال لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين dhe profeti sallallahu alaihi wasallam për çarjen në fe e ka konsideruar ruajtëse thot nuk them që ruan flokun por çfarë ruan dhe fshin fen pra fen do të thonë çfarë sikur e pastron komplet e ruan pra e largon nga njeriu. الله عز وجل أمرنا بالاجتماع والائتلاف والاعتصام بحبله والتحاب والتواد فيه سبحانه وتعالى. الله إلى رسولنا كوردروا شد بشكوهم تدوهم يمي عفر نيري تيدري شد الدوه ميري تيدري انتا رسبكتوهم ذا تموس بشاهم. يقول الله جل وعلا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله إلى رسول فوت كابوني تجيت برليتارنا الله ذا موس وبرشان. ويقول الله جل وعلا محذرا لنا ان نسلك سبيل المشركين الكفار ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Dhe na tërheqë vërejtja, në Allah i lartësuar që ne të mos përngjasojmë me idhujtarët femohues. Në tërheqë vërejtja, në Allah i lartësuar në fjallën e ti që thotë dhe mos u bëni si idhujtarët, të cilët e përçanë fenë e tyre, besimin e tyre dhe u bën grupe, se cili grup i gëzohet rrugës që ka zgjedhur. Ahlu tauhid sadiq, ahlu ittiba' sadiq, lahum ism adhim jamil, ma huwa ya ayyuha al-ikhwan. Njerëzit të cilët janë të sinqertë në tauhidin e tyre, janë të sinqertë dhe besnikë në pasimin e profetit sallallahu alajhi wasallam, kanë një emërtim këta njerëz, si quhen ata? Yuqalu lahum ahlu sunnati wa al-jama'a. Ahlu sunnati wal jamaa. Emri i tyre është pasuesit e sunetit dhe të bashkuarit. Fi muqabili al mukhalifin lahum yusammun ahlu al bid'a wal furqa. Ndërsa ata që përballen me ta dhe i kundërshtojnë dhe nuk janë si ata, çfarë amerikan quhen njerëzit e devijuar dhe të përçarët, të shpërndarët. Unë nëbiju sallallahu alaihi wa sallam e jakun inna allaha
يحب لكم ثلاثا. انتبه، الله يحب منا أن نقوم بثلاث، اسمعها جيدا وادخلها قلبك. فالبروفيت صلى الله عليه وسلم الله دو بر يو تريجرا تريجرا që الله دو بر ne dhe gjoj mirë me vesh të tutë dhe futi ato në zemrën tënde. قال أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. E para është të adhuroni atë dhe të mos i shoqëroni atij askën, asgjë. وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. E të kapeni të gjithë për ditën e Allahut, thotë, e të mos përçaheni. والأمر الثالث قال وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. Dhe e treta është që t'jeni këshillues ndaj atyre që i keni të parë dhe prisa. إذن الله جل وعلا يحب منا أن نجتمع وأن نأتلف وأن نتقارب وأن نتحابى في الله سبحانه وتعالى. Pra Allah e lërsuar do për ne që të mlidhemi, të bashkohemi, të afrohemi dhe të duhemi për hir të Allahut të lërsuar. بل الشريعة لو تأملتها لوجدت أنها نهت عن أشياء كثيرة لأجل أنها قد تؤدي إلى حصول النزاع والفرقة بين المسلمين. لو تأملت كثيرا من البيوع المحرمة في الإسلام لما وجدت حكمة لتحريمها إلا درء النزاع والفرقة والخلاف بين المسلمين. Shariati ka ndaluar shumë prej gjërave, shumë prej veprave, shumë prej marrëdhënieve mes njerëzve, vetëm me shkakun se ato mund të çojnë në përçarje mes muslimanëve. Ka shumë thot nga llojet e shitjeve të tregtisë, të cilat janë ndaluar. Dhe dietarët kur i kanë studiuar që kanë nxjerrë se cili është shkaku, urtësia, në ndalimin e tyre kanë parë se ato çojnë në përçarje në muslimanëve. Pra Shariati ka sjellë gjëra që i kanë ndaluar vetëm e vetëm për të ruajtur, për të ruajtur muslimanët të bashkuar. واسمع إلى هذا الحديث العجيب الذي يدلك على حرص النبي صلى الله عليه وسلم على أن يجتمع المسلمون وأن يأتلفوا وأن يتحابوا. دجوية الحديث اللي cili është i veçantë. Dëgjoj këtë thotë se si profeti sallallahu alaihi wasallam këshillon që muslimanët të bashkohen, të duhen, të afrohen me njëri tjetrin. كان النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه في سفر. فنزلوا منزل أرادوا أن يستريحوا في الطريق. فشن بروفيتي صلى الله عليه وسلم شوف دثيم وثيم رأيش إنه ثيم ذا نيفن ذن شندرين شندرو أنا في دشن شتشلو دشن. فتفرقوا في الشعاب في الصحراء، هذا ذهب هنا وهذا ذهب هنا وهذا ذهب هنا، كل ذهب في شأنه. Dhe u shpërndan sahabët se cili mas shkurëve, mas hijeve, dhe më thënë u shpërndan. Atë ku qëndruan, shkuan se cili më vete, dhe më thënë, si pas preokupimit vetë, dhe për të gjetu në një hije për të qëndruar atë. Fattala Aliju në Nabiju sallallahu alaihi wa sallam, wa qal, a raajtum të farrukakum hadha, fa innehu min shëjta. I shikon profetit sallallahu alaihi wa sallam se si ishin atë ashtu të shpërndar, dhe u thërët dhe u thot, e shikoni këtë shpërndarje që keni bërë, të përhapje e shumë. Kjo është shpërndarje, kjo largim nga njëri tjetëri, kjo është nga shejtanit. Ja kullu rrabu, fështë me në vë të dhamë në ba'duna ila ba'd, hëtta në vëdhe alejna kisa, në vasi anë. Lajnë hëtta në vëdhe alejna firash, në kanë e këfinë. Dëlil ala al-qurb, alladhi hasana bejna ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, li anna al-qurb bil abdan يؤدي الى قرب القلوب. Thot transmetues i hadithit, atëherë kur dëgjuan këtë gjë shoqët e profetit sallallahu alaihi wasallam erdhën dhe u mblodhën thot në një vend dhe u bashkuan dhe u ngjiten aq shumë me njëri tjetrin sa që thot sikur të hidhje mbi ta thot një mbulesë krevati thot do t'i përfshinte të gjithë ata. Aq shumë u bashkuan me njëri tjetrin. Pse vëllezër thot sepse bashkimi i trupave, afrimiteti në trupa thot çon në dashurinë në zemrave. Idhen ya ikhwan, Nabiyul Karim sallallahu alaihi wasallam ma ahabba li ashabi أن يتفرقوا مجرد تفرق أبدان، فكيف بالبغضاء والشحناء والقلوب التي تمتلئ بالضغائن من المسلمين بعضهم على بعض؟ أرأيتم أن هذا مما يرضاه الله ويرضاه رسوله صلى الله عليه وسلم للمسلمين؟ شكوني بنظر ثلث السي بروفيتي صلى الله عليه وسلم nuk deshi t'i shikon të sahabët të ndarë me trupat e tyre, thjeshtë të shpërndarë, në trupat e tyre nuk deshi, nuk e pëlqeu këto, dhe tha që është nga shejtani dhe ata u bashkuan.
Pra do më thënë qëfar, nuk i pranoj që ata ishin të shpëndarë në trupat e tyre. Po si thot kur muslimanët janë të përqarë, thot dhe në zemrat e tyre, pra zemrat e tyre janë përqara, jo vetë në trupat, po zemrat e në përqara, dhe mbarti në zemrat e tyre urrejtje, përqarje, largim nga njëri tjetëri. Allahi aqbalilu në qabla ila alamin shëria, fil kitabi wa sunna, la ojëndaha a'adhë ma takun fil hathi, على المحبة والمودة والتآلف بين المسلمين. Vëzër besimtarë, do të shikojmë argumentet e fesë tonë, shariatit, do të shikojmë se ato në përgjithësi, në shumicën e rasteve, ato urdhërojnë edhe nxisin për afrimitet, për dashuri dhe për bashkim. Ulidhalik kam min al-nusus fi al-hathi 'ala al-mahabbati fi Allahi 'azza wa jalla. Sa argumente ka që nxisin për të dashur për hir të Allahut? Hatta inna Allah ta'ala yaqul fi al-hadith al-qudsi وجبت محبتي للمتحابين فيا والمتزاورين فيا والمتآخين فيا والمتباذلين فيا الذين يبذل كل واحد للآخر ويؤثر كل واحد للآخر في الله سبحانه وتعالى فنفت الله لرسولنا يا حديث القدسي فارثو Thot është detyr, është bërë detyr për mua dashuria atyre, pra që unë i dua, thot ata që, e para që duhen për hirin tim. E dyta thot që vlazarohen për hirin tim. E treta thot që ata kanë afrohen me njëri tjetrin për hirin tim, dhe e katërta që sakrifikojnë për njëri tjetrin për hirin tim. Pra katër cilësi për mua profetit selam. E para thot ata që duhen për hirin tim. E dyta thot ata që vizitoj njëri tjetërin për hirin tim, e treta ata që vlazërohen për hirin tim, dhe e katërta ata të cilët shpenzojnë për njëri tjetërin për hirin tim. Belu Allahi l'amri, akhwani, min ahemmi l'umur wa a'ramih. Hatta inë në nëbija sallallahu aleyhi wa sallam rattaba ala hadhi në mëhabbeti fillahi azza wa jall, ala hadhi në ulfa, ala hadhi në mëwadda bejnë muslimin, a'dama amr jes'a i lejhi muslimuna gjemi'a. كلنا نسعى إلى ماذا؟ أليس إلى دخول الجنة؟ أجيب. أتهر ثبت. كاشي رنسيش ما أشت. شنات الدوهر من منير تيدرين. أيسا الله الرسول رك أبرك تكوشت بردشكا تيتر تتسيلن أكر كوين دي بونوين برتو تجيد بسم تارت. ما هي ما هو السؤال؟ يعني اليس اعظم امر من سعاده اليس هو دخول الجنه pra thot Allah lartësore ka bër dashurin kusht për një çështje për cilën të gjithë muslimanët nxitojnë për të dhe dëshirojnë a nuk ka për Allahu thot për okupimin më të madh dhe gjë më të madhe për besimtarët dhe dëshirën e tyre më të madhe hyrje në xhenet a ka për apo jo طيب اسمع اذا هذا أتر جوه كهديثة قال صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ثوت رفادي صلى الله عليه وسلم نوم دودهون الجنة ديري صد بسوني ولا تؤمنوا حتى تحابوا ده نوم دود بسوني ثوت ديري صد دوهني ألا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم أتو ترغوه كنية فبر تتسيل نسيب بني مسيوش دود دوهني përhapeni selamin në mesin tuaj. Idhen ya Abdullah, idha aradta takun min ahli al-jannah, ahbib ikhwanaka fillah wal yuhibbuka ikhwanuka fillah hatta takunu jami'an min ahli al-jannah. Prandaj vllazë, nëse do të jesh prej banorëve të xhenetit, duaj të tjerët vëllezërit e tu për hir të Allahut dhe të duan ty për hir të Allahut në mënyrë që të gjithë të jeni prej banorëve të xhenetit. Wallahi hadha laysa kalam. Hadha kalam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Betojmë Allahun thotë që këto janë fjalët e mia, por janë fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ya ikhwani wasiyati li nafsi awwalan wa lakum thaniyan. Ana vëzë porosia ime për vete edhe për ju. Al-hirs ala al-ijtima' wal-ulfa wal-mahabba fillah wal-i'tisam li hablillah. An najtami'a ala al-kitab was-sunnah. An najtami'a ala at-tauhid. أن نجتمع على الدعوة إلى الله عز وجل على بصيرة. هذه من أهم المهمات التي تلزمنا يا أيها الأخوة. أنا يا بلزر لتبرpiqe me të gjithë të sakrifikojmë për të afruar, për të bashkuar, për të dashur me njëri tjetrin. Të jetë çfarë na bashkon Kurani dhe Suneti.
na bashkoj teuhidi dhe të na bashkoj thirrja për në rrugt Allahut. Për vëllezër besimtarë thot, këshill për vete dhe për ju që të bashkohemi e të duhem me njëri tjetrin. Wa nahdhara ya ikhwani min nazaghat ash-shaytan. Shaytan haris ala an yuthira baynana al-baghdha' wan-niza' wal-furqa wat-tahajur wat-tazajur. Ahras ma yakun ala tahqiq hadha al-hadaf. Dhe të ruhemi vëllezër që të mos ja bëjmë shefin shejtanit të ndjekim hapat e tij. Sepse ai bën shumë kujdes, preokupohet shumë dhe përpiqet shumë që besimtarët ti përçaj, ti bëj grupacione grupacione, ti bëj që të urrej njëri tjetrin, ti bëj të larguar nga njëri tjetri. Ai përpiqet më shumë nga të gjitha gjërat përpiqet për këtë gjë, që secilin ta largojë nga tjetri. Isma ila qawli llahi subhanahu wa ta'ala waj'alhu yadkhul ila sawda'i qalbik. Dëgjoje këtë fjalë të Allahut dashur dhe hap për të dyert të zemrës që të futet këtë fjalë Allahut në të. يقول الله جل وعلا وقل لعبادي يقول التي هي احسن ما قال يقول الحسن بل يقول احسن الكلام وقل لعبادي يقول التي هي احسن لما حتى يقطع الطريق على الشيطان قال ان الشيطان ينزغ بينهم ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا صغيرا عظيما واجب عظيم يسعى لتحقيقه الشيطان عليه من الله اللعان المتتابعة أن ينزغ بيننا والمثير بين الفرقة والنزاع. ثوت الله إلى الصور وقل لك هذا ثوى يروبو بتمي ثوى يروبو بتمي تثون وفلاس من يريد يدرم تبردور فيالة متميرة تثون فيالة متميرة متزجدرة. Nuk thot Allahu të thon fjalë të mira, por thot më të mirat. Pse? E sqaron Allahu lartësuar se si shejtani përpiqet që të ndaj mes tyre, duke thënë, s'ka dyshim se shejtani fut sytje mes tyre, e s'ka dyshim se shejtani është armik i përbetuar njeriu. Pra, vëllezër besimtar, ai përpiqet me të gjitha mundësitë. E ka mision të tij që të të largoj nga vëllezërit e tu dhe të fut sytje, siç e sqaron Allahu lartësuar. Në Allah i lërësuar, thotë, thuaj rëgëve dëmi, të thonë atë që është më e mirë. Wa anë nësbirë, ja, ikhwani, alëmën, usi, lefësë, më njërë, wa anë nësbirë ala ba'dëna, wa anë la nëstajin fi al-qatija, fi l-hajër, fi l-zajër, nësbirë ala ikhwani, idha kanë në khuk, maëk ala tariqë të tëmhim, maëk ala tariqë të sënë, lakin indahu rai, indahu khata, indahu tëvëgjur, لم يصب فيه وأنت ترى أنه أخطأ اصبر عليه وناصحه وداوم على تنبيهه لعل الله عز وجل أن يهديك وأن تجتمع القلوب على حق. أما أن يكون حرصنا على أن نتفرح أكثر من حرصنا على أن نجتمع هذا دليل أن هناك خلل يوجد خلل بيننا يوجد تسلط من الشيطان بيننا. فدايو الله دروفت يي دوريمتاري دروش كندريت بلايتا كندريت بلايزيلت بو. Edhe nëse ofendohesh, edhe nëse kundërshtohesh në mendim, ndonjë mendim me vllajën tënd. Edhe nëse vllai jot ka zgjedhur një mendim tjetër nga joti. Nuk duhet thotë që të jetë kjo shkak për përçarje, por duhet që të preokupohesh për bashkimin. Dhe nuk duhet të jetë dëshira për të përçar më e madhe tek ti sesa dëshira për të bashkuar. Dëshira për të bashkuar të duhet të jetë më e madhe dhe të lihen dhe të durosh për mangësitë dhe gabimet që kanë vëllezërit e tu. Nëse e bëjmë këtë, do të bashkohemi thotë. Kitabani ya ayyuhal ahibba a'ud wa ukarrir wa udhakkiru nafsi wa iyyakum bi an naj'ala hadha al-amr wa hadhihi al-wasiyya al-'azima min Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubina wa nasb a'yunina. Yaqulu Allah jalla wa ala شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليك يعني يا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا. والله لو ان المسلمين اخذوا وعملوا بهذه الوصيه العظيمه لصلحت كثير من احوالهم. ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، ضعوها امام اعينكم وضعوها في داخل قلوبكم واعملوا على تحقيقها لعل الله سبحانه وتعالى ان يبلغنا من مراضيه ما تكون به سعادتنا في الدنيا وسعادتنا في الاخره. والله تعالى اعلم
وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه. رضي الله عنه. Në mbyllje të fjalëve të mia thot, u këshilloj, e përsëris dhe u këshilloj, që ky ajet, të jetë thot, ta kemi këtë ajet parasysh. Dhe ta kemi atë thot, gjithmonë thot, në mendjet tona dhe në zemrat tona. Fjalë Allahu të arsuar që thot, juve ju ka bërë të ligjshme nga feja, ju muslimanve ju ka zbritur nga feja, atë me cilën ka porositur Nuhun, dhe atë që ta kemi zbritur ty, thot profet Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Dhe atë me cilën porositën Ibrahimi, Mosën dhe Isën, cila është kjo porosi, zbatojë një fenë dhe mosu përçani në të. Kjo këshilë, madhështore, thë, duhet ta ketë parasysh çdo besimtar, dhe të përpiqet që ta zbatojë atë, ta vërë atë në jetë, nëse do të mundohemi, ta vëmë atë në jetë, ta zbatojmë në jetën tonë, ta kemi praktik në jetën tonë, do të largohen prej besimtarve dhe muslimanve shumë prej problemeve dhe belave në cilat janë, në cilën janë. Prandaj këshilla ime për ju në përfundim thot, është që këto që dëgjuat, në kuptimin e këtij ajeti, i keni parasysh dhe të përpiqeni të zbatoni këto këshilla në jetën tuaj dhe e dërgon selavat me profetin sallallahu alaihi wasallam. Si këshill vëzër besimtar, kjo ligjërat siç e dëgjuat, domethënë është ligjërat e veçantë, nga më të veçantat që mund të ketë dëgjuar dikush prej nesh në përgjithësi. Prandaj inshallah me lehtë Allah kur dal video, gjithse kush për hir të Allahut ulet një fletore të shkruaj çfarë dëgjon dhe të mundohet pak më pak të zbatoj edhe shton dijen e tij, po edhe i zbaton jetën e tij. Dhe kështu është bereqeti i dijes që ta mësosh dhe ta zbatosh në jetën tënde. Prandaj keni parasysh sepse është një, siç e dëgjuat, një ligjërat shumë e mirë, ashtu siç është ajo e mbrëmshmja e shehut tjetër, Allahu i shpëlbof. Allahu i shpëlbof shehu prapë për këtë ligjërat veçantë, dhe tani shehu besoi të hap mundësinë për pyetje dhe përgjigje.